Një komunë e braktisur është gjendur në orën e mëngjesit të sahandës në zvërndes të Vlorës. Burime nga policia e qytetit bregdetar bëjnë me dije se komunja me dy motor, me 40 kuaj fuqi e gjatë 5.6 metra, është konstatuar fillimisht nga disa banorë të zonës. Forcat e policisë kanë mbërritur në vendin e ngjarjes dhe nga kqyrja ka rezultuar se mjeti ka qenë i çarrë në pjesën e poshtme, i mbushur me ujë. Pak pas zgjedhjes është paraqitur edhe shtetasa italiane me inicialet DC-53, së bashku me dokumentat e mjetit, po kryen veprime procedurale në bashkëpunim me policinë e qarkut dhe Guardia di Financia. Dyshohet se gomonia do të përdojë për transportimin e lëndëve narkotike drejt vendit fqinjë të Italisë.